Si po ecën në ditë pjesa e ndërtimeve të reja që janë rreth qendrës së Tiranës, duke filluar me downtownin, që është kulla e parë në Tiranë, dhe pjesa e gjithë kullave që janë rreth Tiranës dhe projekte reja që janë te rrugë Kavajës apo te rrugë Durrësit. Projektet janë projekte shumë elitare, realisht, kryesisht përdoren për qendra komerciale, shumë pak janë për pjesën e Urbanim. banim, janë shumë të referuara për pjesën e zyrave, duke qenë se kompanitë e reja kërkojnë lokacione shumë favorshme dhe qendra shumë elitare. Këto kulla ta mundsojnë. Zona e qendrës kryesisht është vetë për sa i përket biznesit, qoftë për ta lënë, do të thonë është për investim, shumë më shumë se sa për banim, për Airbnb, për qira, për Jo, zyra, unë jam te për kjo arditi biznese. që përgjithsisht më shumë do jenë për biznes, për Biznese. zyra, se sa për banim. Po. Po, a ka shumë kërkesë për zyra në zonën e Tiranës? Si e shikoni ju raportin në kërkesë me raportin e ka shumë ndërtimeve rreth qendrës? Kërkesa për zyra është e lartë kryesisht në këto ndërtime që ne folëm, tek pjesa e kullave dhe ndërtime të reja. Nuk kemi pothuajse fare zyra në ndërtimet e vjetra ose ndërtimet të vitit 2000-2002. Ne kemi edhe kompleksin e Square-it, Deli Georgji që kemi në zonë Po. dhe preferohen shumë për këtë pjesë.